Nëse dikush e mendon Bashkinë Islame sikur dikur në kohën e sistemit komunist ateist, kur atë kishte kapluar pluhuri, mendon kaq dhe padrejtësisht. Sot Bashkia Islame e Kosovës ka kuadër. Sot Bashkia Islame ka fjalën e saj brenda shoqërisë kosovare. Dhe këtë ka rrit me punë të vazhdueshme. Fjala e saj është urtësia, bashkimi, uniteti, puna, respekti. Larg çdo indoktrinimi, larg çdo ekstremizmi, larg çdo radikalizmi, larg çdo gjë që shkon në dëm të qenurit besimtar, të qenurit shqiptar i këtyre trojeve. Ne kur s'kemi qenë dhe s'jemi që të hymë në përçarje me njëri tjetrin. Ato shkatrojnë binomin fejat dhe. Nëse ne mes vete fillojmë të mirë me të varurrejtje, me përçarje, me nxitje ndërfetare, ajo është e dhimbshme për armërinë e vendit tonë. Ta i ftoj të gjithë edhe ata që deri sot kanë bërë punë të tilla, le të lejmë Bashkinë Islame rehat, le të punon Bashkia Islame ashtu siç ka punuar. Ata janë të lirë me besu. Nëse dojnë besojnë edhe në lopë, nuk i nali ata, le të besojnë çka dojnë. Ose mos besojnë hiç, po mos fynë besimin e tjetrit. Mos shajmë besimin e tjetrit. Kjo është më rëndësi që ne në Kosovë të jetojmë në harmoni të plot mes vetë.